Plot 38 persona të akuzuar për dhunda i policisë në proteston opozitare të 13 prillit 2019 para Krej Ministrisë dhe Parlamentit janë dekleruar fajtor nga gjukata e tiranës. Në përfundim të një procesit të njësër në nëntor të vidit të kaluar, gjukata ka vlerësuar se të gjithë të pandehurit ishin fajtor për akuzën e kundërshtimit të punojzve të policisë. Fajsia e tyre u provua nga këqyria e pamive filmike të protestës, si edhe raport shërbimet e punojzve të policisë referuar vendimit të gjyqtarit Ahmet Metaliaj, një kopje të cilit u sigurua nga A2, dënimi më i rëndë ishte ai ime nga një vitë burg për Armando Gecajn dhe Florian Markun. Si pas gjukatës, gjatë protestës i pandehuri Gecaj kam bajtru një zingjirë në duar me të cilin ka qëlluar punojnësit e policisë, ndërsa Florian Marku është të personi që urinoj të këdera e krujë Përveç dhunës ndaj policisë, Gecaj e Marku janë fajsuar edhe për largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Dy protestues të tjerë janë dënuar me nga 10 muaj burg dhe një tjetër me 5 muaj. Për 8 vetë, masa e dënimit ka qënë 4 muaj burg, por përfundimisht, ata janë lënë në shërbim prove për 8 muaj. Ndërsa dënimet të lehta me burg për pjesën më të madhe të të pandehurve, plot 25 të tjilë, janë konvertuar në pun të papaguar në interesu publikut, 1250 orë pun në total. Të gjithë të pandehurit janë vënë re që gjatë protestës janë përplasur me kordonin policor të Krye Ministria dhe Parlamenti, si edhe kanë hedhur objekte të forta drejtyre. Si pas verdiktit, të donuarit me burge e kanë shlyer dënimin e tyre me kohën e paraburgimit ose të qëndrimit në arres shtëpije. Ndryshën nga seansa për caktimin e masës së siguris, kur në gjukat ishën të pranishëm 10 raish deputetë të opozitës, vendimi i fajësis ndaj 38 protestuazve nuk kanë gjallur asë reagim të ekselia blua po zyrtarët e saj.